Një pyetje shumë thjesht për ministrën, nëse do mlejoni. Po. Sot qeverisin socialistët në vitin e 8 dhe nuk qeveris as Endri Shabani, as Bushati, as Gjekmarkaj dhe as Hajdari, as Murrizi, as Basha, madje ata e kanë lënë fare parlament. Zgjedhjet e prillit nuk janë për të shkuarën. Pra, me lut kundër rrugaçëve apo për ata që janë parlament. Zgjedhjet e prillit janë për të vendosur kush do qeverisë në të ardhmen dhe vendosen rregullat e reja, cilat janë garancitë kushtetuese dhe ligjore që socialistët nuk do vjedhin, po aq sa LSI-a apo demokratët në të shkurën, apo po aq sa 2017. Një sekond. Votën e emigrantëve nuk e futën. Votimin elektronik nuk e futën. Identifikimin. Numërimin elektronik nuk e futën. Pra, që të futeshin vota dhe të numëron të makina dhe jo militantët politikë. As një ndryshim në sistemin dhe mekanizmin e kontrolit të votë. Cilat janë garancit që populli nuk do vivet më shumë në 25 okay. prill në raport me 30 vjetë sjedhje tjera. Një garanci kushtetuese që ju si qeveri keni përgjegjësinë e zgjedhjeve. Zgjedhjet okay. nuk i kanë ata që janë në rrugë apo ata që janë në protestë. Të përgjigjet. Sa për ata, dëgjoj, ti jap vetë fundit. Sa për ata? Se përgjigje. Në heshtje kanë rënë lojë me ju, sepse ata s'kan bërë asnjë protestë, kanë bërë plazh në gjirin e Lalzit 3 muaj mbas ndryshimeve të 30 korrikut. Ka 2 muaj që s'bëjnë asnjë protestë, ju kanë rënë dakord. Po ju si qeveri çfarë garanci shihni për gjë? Po ju flasim në fund për opozitën. Kjo është një hulli e mirë debati, e cila na çon te pika fillestare. Pra, pse ulëm në tryezë në Këshillin Politik dhe edhe në Kuvendin e Shqipërisë përmes ngritjes së një komisioni ad hoc për të shqyrtuar të gjitha problematikat që kishin pas zgjedhjet në Shqipëri, për të marrë rekomandimet e Odirit, për të ulur ata në tryezë për të hartuar bashkërisht edhe draftet, por edhe për t'i parë në vijimësi rekomandimet, dhe besoj se ne mbritëm që të kishim një draft i cili ishte i arsyeshëm. Ai komision, të lutam, ti marr me radhë. Po thuaj 1 2 3, ku janë tre garancimi numër 1? Jo drafti, garancia fatkeqësisht dhe un këtu. Dakor, dakor, dakor. Garancia vetëm një ndershmëria rilindjes ndaj zgjedhjeve. Përgjigjet zonës për pali. Duhet të bëj një mea culpa, besoj, për rekomandimin kryesor që un besoj ndryshonte shumë çka në mënyrën e menaxhimit të zgjedhjeve dhe për këtë jemi të vetëdijshëm. Pra, depolitizimi i administrimit zgjedhor nga kreu në fund ishte një garanci shumë e mirë që më në fund nuk do kemi ne aktivistët tan politik, të cilat patjetër kanë agendat e tyre të caktuara të luta. Zotë, pra ju pyeti pra që keni bërë, jo që nuk keni. Në qendrat e votimit, po do kishim më në fund disa njerëz që kanë integritet caktuar që janë në kuvend. Por pyetja është, pse u refuzua aq egërsisht kjo kërkesë? Se lindet edhe pyetja, si ka mundësi që ne mund të bëhen zgjedhje në Palestinë edhe në Liban? Nga presioni e egërësia demokratëve. Po ju përdoni mos të rinjeni në rinjeni një valisa. Jo, së është ashtu, nuk është ashtu. Për të rënd dhe akord, të lutem, për të bërë disa ndryshimet rëndësishme, si për shumbull në administrimin zgjedhor në nivelin e komisionit që ndrojtë të zgjedhjeve. Nuk kemi më të njëjtin komision që ndrojtë të zgjedhjeve. Kemi 4 institucionet tani që duhet të zgjidhen nga kuvëndi i Shqipëris. Êshtë ngritur një komisioni posaçëm nga komisioni i ligjeve, me 3 antarë nderuar, jo, ndjes, me 5 antarë, edhe nga opozita parlamentare ka për patjetër se komisioni zgjedhor ndahet tani në 4 dhe ka edhe çështën e administrimit, edhe çështën e kontrollit, edhe një nën. Kjo çështë re ju e quani garanci kushtetuese. Identifikimi elektronik ishte një këmbgulje jona, pavarësisht. Po, identifikimi elektronik i zgjedhësve është i rëndësishëm. Formularët që shpëndarë administratës për të bërë vota. Edhe pse nën komisioneri u kërkua me çdo kusht nga opozita jashtëparlamentare për të bërë procedurat e tenderimit të sistemit elektronik. Jo, vazhdojmë. Kemi 7 ndërhyrje të rëndësishme në ligj, edhe në kodin e procedurës penale, në kodin penal me radhë, që kanë lindur si nga kjo marrëveshje që garantojnë një dënim më të rëndë për krimet zgjedhore të çdo niveli në të gjitha nivelet. Pra, ka një sër
masa që janë marrë me marrëveshjen e 5 qershorit. A mund ta kishim çuar, a mund ta kishim çuar më thellë me mekanizmin e numërimit të votës dhe me blerjen e votës? Pa, ku e cila nga këto? Po mirë, mos si mund ta tani të lutem blerjen e votës. Po si blerja e votës? Po ku është blerja? Bler votat në 2017. Cili është mekanizmi për blerjen e votës që funksionon? Më jep një vend të botës. Një vend të botës. Cili është mekanizmi? Mirë, thuaj që t'japim dot garanci. Po jo, më jo, jo, ne japim garancitë maksimale që na lejon ligji. Pra ata që bëjnë të shkojnë në burg, të shkojnë. Je ministre, sot jep një përgjigje. Çfarë garancish jep populli që nuk do të blihet vota nga ju? Të shkojnë në burg. Dhe ajo... Kush shkojnë burg? Po pse qesh, si se kuptoj? Po si shkojnë burg? Pse qesh me këtë të qeshurën tënde karakteristike? Po ju, o zoti Spaju, kjo... Po mi më kush ka shkuar në burg, kush do shkoj, janë dy gjëra ndryshme. A duam një sistem të mirë? Ne kemi mekanizmin e kontrollit, e kemi bërë, e kemi ngushtuar aq shumë. Dhe e kemi... Me qaj ngushtove, ma thuaj me qaj ngushtove. Ore në kodin penal, më zotri, apo ndryshon kodi penal për dërnimet e ligjit? Tani shtë bëjmë. A i që... Në interaktiv debatin, këto është atë ligjit që miratomi. Po janë 7 ndërhyrje, mo tani më vjen keqë kështi. Nuk është perfekte, po... Ti mund të thuash, mund të ketë mekanizma të tjera, propozoj. Dhe ne presim që propozoj, propozoj. E numërimit të votës.